Jo vetëm autostrada Tiranë-Durrës, por të gjitha rrugët e qytetit bregdetar kanë pasur gjatë të premtes një mbingarkesë të theksuar. Fundjava e gjeti autostradën si një nga akset më të ngarkuara, ku trafiku zgjat disa orë, ndërkohë që dhe Unaza, një aks tjetër i cili lidh kryeqytetin me zonat e Veriut me Jugun. Kjo bën që shpeshherë autostrada të jetë e mbingarkuar me trafik çdo fundjavë përgjatë vitit dhe pothuajse çdo ditë gjatë sezonit veror. Me të gjitha masat e marra nga ana e policisë rrugore, sërish mjetet kanë mbetur në trafik për orë të tëra. Policia rrugore u ka kërkuar drejtuesve të mjeteve që gjatë udhëtimit të respektojnë distancën e sigurisë nga mjeti në mjet, ndërkohë që janë intensifikuar kontrollet. Por me gjithë këto masa, rrugët e Durrësit kanë qenë plot gjatë kësaj të premte. Pamjet e marra nga operatori i Adrianet në akse të ndryshme të qytetit e tregojnë këtë.